Tragedia e ndodhur në Larisa të Greqisë ku dy trena u përplasën mes tyre ka shkaktuar 40 të vdekur dhe 85 të plagosur. Menjëherë pas ngjarjes dhe vizitës në vend ngjarje, ministri i transporteve të Greqisë, Kostas Karamanlis, ka dhënë dorëheqjen. Aksidenti një nga më të rëndët të ndodhur në Greqi ka krijuar shqetësim të madh në vend, ku të afërmit e viktimave dhe të plagosurve kanë shkuar në vend ngjarje për të gjetur familjarët e tyre. Ministri i transporteve deklaroi pas vizitës së tij në vend ngjarje se ai jepte dorëheqjen nga posti i ministrit si një përgjegjësi politike që ai mbante. Sapo jam kthyer nga skena e tragjedisë së trenit në Larisa, dhimbja është e papërshkrueshme. Është fakt që kurudhën greke e kemi marrë në gjendje që nuk i përshtatet shekullit të 21. Në këto 3 vite e gjysëm kemi bërë të gjitha përpjekjet për ta përmirësuar këtë realitet. Fatkesish, këto përpjekje nuk kishin të mjaftueshme për të parandaluar një aksident të tillë. Dhe kjo është shumë e rëndë për të gjithë ne, dhe mua personalisht. Kur ndodh diçka tragjike, nuk është e mundur të vazhdohet sikur të mos kishte ndodhur asgjë. Un kam disa vite që jam në politikë, por e konsideroj elemente domosdoshëm të demokracisë son që qytetarët e vendit ton ti besojnë sistemit politik. Kjo quhet përgjegjësi politike. Për këtë arsye jap dorëheqje nga posti ministrit të infrastrukturës dhe transportit, deklaroi Karamanlis. Aksidenti i përshkruar si tragjedia më e rëndë e trenave në Greqi ka lënë një kaos në vend ngjarje, ku grumbull prej metali dhe xhami të coptuar, vagon të dëmtuar, ka mbushur një fushë pranë qytetit qendror të Larisës. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis ka vizituar vendin e tragjedisë ku humbën jetën 40 persona si pasojë përplasjeve të dy trenave. Ai u zotua se do të zbulohen shkaqet e plota të aksidentit fatal, teksa ka shtuar se do të bëhet gjithçka e mundur për të parandaluar një tragjedi të ngjashme. Mitsotakis tha se ajo që po përjetojmë sot është shumë e vështirë, po flasim për një tragjedi që nuk mund të përshkruhet. Detyra jonë është të mjekojmë të plagosurit dhe prandaj të identifikojmë trupat. Ju garantoj se do të zbulojmë shkaqet e kësaj tragjedie dhe do të bëjmë gjithçka që është në fuqinë tonë për të parandaluar që diçka e tillë të mos ndodhë më. Mes të plagosurve në tragjedinë e Greqisë, pas përplasjeve të trenave, ka edhe shqiptar. Ministria e Jashtme e Shqipërisë bën me dije se 5 persona me nën shtetësi shqiptare rezultojnë të plagosur, por fatmirësisht jashtë rrezikut për jetën dhe po trajtohen në kushte spitalore.